Eksperti i IT-s Toni Kallanxhi i ftuar në një emision foli për statistikat e shikueshmërisë dhe kërkimit në Google e rrjete sociale për fenomenin e reality show-t në vend. Ai tregoi cilat janë trendet e momentit në Google dhe cili emër nga banorët brenda shtëpisë më të famshme në Shqipëri kërkohej më shumë. Kallanxhi tregoi se emri i Luisit ishte i pari që kërkohej, më pas vinte emri i Oltës dhe Kiarës. Sipas tij, kërkimi i emrit të Luisit i ka kaluar çdo lloj pritshmërie rekordi dhe se nuk krahasohet me asnjë më përpara, qoftë Berishën apo Ramën. Emri i tij është kërkuar masivisht, qoftë Luizi Eurovision, Luizi Edirama për shkak të shkëmbimit të komenteve që patën bashkë në Facebook, qoftë Luizi Sëmundja, por di të them që është kërkuar për të si kur më parë për askënd. As për Berishën, as për Ramën nuk është kërkuar ashtu, u shpreh Kallanxhi.